atje normalisht ne kemi thelluar informacionin i cili është bërë publik nga mediat prestigjioze turke. Unë jam referuar më shumë asaj që ka shkruar CNN i turk, i cili në shkrimin e parë i referohet gazetës Sabah dhe më pas i referohet në shkrimin e dytë një deklaratë të plotë shpërndarë nga biznesmeni Adnan Polat. Pas le të themi publikimit në median turke të gjithë informacionit dhe akuzave të ngritura ndaj zotit Idrizi. Do doja vetëm të bëja një pasqyrim të shkurtër të asaj çfarë është thënë, të bënim një prezantim edhe të kompanisë për cilën kompani bëhet fjalë se do garantohej të blihej nga shtetasi turk. Gjithashtu kisha dhe disa pyetje të shkurtra për zotin Idrizi në raport për të sqaruar dhe për opinionin publik se çfarë ka ndodhur dhe çfarë po ndodh aktualisht me këtë çështje. Për këtë fakt kanë shkruar gazeta Sabah, Hürriyet, Haber Turk, Milliyet, CNN Turk, të cilat bëjnë me dije se bëhet fjalë për një tentativë të dështuar për të blerë një kompani Global Fluid International Albania, e cila është një kompani e cila ushtron veprimtarinë e saj në Shqipëri që prej vitit 2013, një kompani e cila është bashkim kompanisë Petroleum Consulting Partners dhe Global Fluid International dhe ka marrë koncesionin e markimin të karburanteve në mars të vitit 2013. Sipas zotit Polat, ai ka patur një bisedime të gjata me zotin Idrizi dhe ka marrë dhe miratimin e kryeministrit të vendit Edi Rama në nëntor të vitit 2016 për të blerë këtë kompani dhe ai pretendon se ka paguar një shumë garantuese ka pari prej 3.5 milion dollarësh. Dhe ai thotë se nuk janë përmbushur të gjitha obligimet kontraktuale mes tyre dhe për këtë ai kërkon që çështja të zgjidhet mirë, që mos të dëmtohen marrëdhëniet vëllazërore Shqipëri-Turqi. Pra këtu kemi edhe një farë kërcënimi indirekt që bëhet nga zoti Pola, që në rast se kjo çështje nuk zgjidhet, mund të dëmtohen marrëdhëniet Shqipëri-Turqi. Sipas tij ai e ka çuar çështjen në gjykatën, në prokurorinë për vepër penale të mashtrimit dhe çështja është ende e pasgjidhur. Dëgjova zotin Idrizi i cili foli që ka bërë dhe ai një kundër padi, apo jo zoti Idrizi? Pikërisht. Çështja gjyqësore dhe penale ku po zhvillohet, në cilin qytet të Turqisë po zhvillohet dhe a ka një veprimtari ligjore penale apo civile e cila zhvillohet paralelisht dhe në vendin tonë? Që të jemi pak më korrekt, deklarata e zotit Polat që është atribuar sot shtypit turk nuk është ajo që ka thënë ai, gjë të cilën zoti Polat më komunikoi sot. CNN turk, ne po i cito në mos. Histori të kjetër do të ketë vetë zoti Polat atë deklaratë të tjera. Kur ka thënë tek pjesa, thotë, unë nuk kam lidhje me politikën, kam kur thotë për pjesën e aprovimit zotit Rama, thotë që ka marrë aprovimin për të bërë investimet në Shqipëri. Me kusht që pjesa që nuk ju e citoni edhe ose nuk e keni, pasi të ketë deklaruar kapacitetet financiare, ai dhe çdo lloj kompanie tjetër për investimet në Shqipëri. Pra, pa vendosur si peng kompani shqiptare apo territori shqiptare dhe pasaj duke u rifinancuar nga tregjet shqiptare. Kjo është për sqarim. Për pjesën tjetër, se do të ndodhë kjo është në gjykatën e Istanbulit, unë personalisht kam vetëm një kontratë me zotin Polat. Kushtet e kontratës, cila palë nuk i ka zbatuar, do të mbaj përgjithësi, pra është gjykata administrative e Istanbulit. Pra është penale apo civile, që është janë nga ana juaj dhe nga zoti Polat, është penale apo civile? Gjykatën administrative të Istanbulit si çështje. Pra, nga ana ime, përveç se kësaj, kemi, kam bërë një padi për dëm shpërblim të imazhit tim, qoftë në gjykatën e Istanbulit, qoftë edhe në gjykatën e Tiranës, sot ta bëj javës tjetër. Kjo është një histori përsëris. Në të dyja aspektet, dhe atje edhe këtu, përsëris, në Istanbul, kam kontratën e garantusit të kontratës, statusin e garantusit të kontratës të kaparit, kam dhe në Istanbul, dhe në Tiranë, kontratën padin për prishje të imazhit, atje dhe disa të tjera. Zoti Idrizi, ju mbani dhe pasaportë turke? Nuk më kujtë dhe kam, di që jam shqiptar. Pasaportë turke, keni?
Çfarë ka kjo me të çfarë pasaportë? Okej. Okay. A ju kanë kërkuar autoritetet turke që të jepni le të themi shpjegime apo të merrni në pyetje për akuzat e biznesmenit turk? Edhe një herë, s'më ka kërkuar askush të bëj asnjë gjë. Këto janë probleme që unë kam dhënë deklaratën e mia dhe do të jap deklaratën e mia. Përsëris ka okay. Kam një kontratë, kam bërë deklaratën time dhe qëndroj deklaratës time të garantuesit të kaparit. E përsëris. Për sa i përket punimit shqiptar që ju referoni, jesh i sigurt që nuk është mirë në mënyrë etike të përmendim kompani të cilat punojnë të serioze me tregun dhe me investimet e tyre. Po kompaninë e ka përmendur zoti Polat në deklaratën e tij. Polat nuk ka asnjë deklaratë tipit të tillë. Ai do të ketë deklaratë po faktën. Unë po citoj CNN-in turk. Në rast se gënjen CNN-in turk, le ta përgënjeshtroj CNN-in turk. Bëhet fjalë për bëhet edhe mediat e tjera kanë shkruar për kompanin Global Fluids International, e cila ka koncesionin e markimit të karburanteve. A jeni takuar ju me kryeministrin Rama gjatë korrik gushtit të vitit 2016 në një nga shtëpitë e pushimit të Shqipërisë dhe të keni negociuar për blerjen e kësaj kompanie e ku do ishte investitor kryesor zoti Polat? Shiko, po duke tani sekuenca e gjyqit e në Verorës me Kadrija Zbion. Po bëjmë disa pyetje për cilat ka disa të dhëna. 1971 se sharë bërje e agenti sovjetik kur të erdi ty e tjetë të takë të këtu. Të lutem, hajde në gjyqë në Stambol me mua në di situatë me shikoje. Jo, nuk e që dhe me këke bërë. Unë personalisht kam interes, kjo është interes i opinionit publik e cili, flet për një kompani e cila ka një kapital të rëndësishëm në tregun shqiptar. Dhe për një kompani e cila është bërë debat i madh për gjatë viteve 2013, ku opozita asaj kohe dhe qeveria sotme e kundërshtonte, madje ka qenë deputeti aktual Alket Hyseni i cili përfaqësonte shoqatën e hidrokarbureve që në vitin 2013 ka kërkuar shfuqizimin e këtij koncesioni. Ndërkohë, kompania në fjalë përmendet dhe në skandalin dhe rrjedhjen e informacionit të Panama Papers në vitin 2016, një çështje e cila pat sensitivitet në opinionin publik. Pra gjithë këto pyetje që po i adresojmë, nuk unë as unë as zoti Fevziu nuk po i adresojmë për çështje personale, por në interes të opinionit publik dhe për të informuar se çfarë ndodh me kompani të rëndësishme në vend. Shiko, e fillove tani me status në një të akuzuari andej, kalove tek një situatë këtej. Unë jam një biznesmen që hyrë dhe blej një kompani që është korekte me ligjit dhe shtetit shqiptar. Një kompani ndërkombëtare e auditit më ka dhënë një raport më tepër se korekt për njerëz serioze, për grupe serioze. Lojat me politik, me këtë dhe me atë mua nuk më interesojnë. Unë do të hyrë të blej në tregun shqiptar, cili do çdo lloj kompanie që është shikojtarë syshme dhe kaq. Po, atëre, me kë kishit edhe një pyetje në rast se mund të përgjigjeni sigurisht duke mirë kuptuar. Me kë kishit njohje dhe kush doli, le themi, si dolet garant ju për dy kompani të cilat, si pas Panama Papers, janë të regjistruara offshore. Vetëm për kompani Petroleum Consulting, del që ka një seli në Zvicër dhe është një shtetas identifikuar si Asraf Halkin, me cilën prej partnerve kryesor të kompanisë Global International Fluid Albania, le themi ju, u futët garant për të negociuar shitjen që si pas zotit Polat do ishte në vlerën e 17 milion dolarë. Shiko, të jemi pak më modest, po kam rreth 30 vjetë që bëj biznes. Kam të njohur dhe kam biznesmen në gjithë anët e botës. Si u njoha, si qëfar u përra dhe si me duke më pjetë të tipit hetusi komuniste. Unë kam kontakte me shumë biznese në botë. Tani, zotit Drizi, unë nuk po komentoj veprimtarin tuaj, as ju s'keni pse të komentoni pyetjet e mia. Po pa tjetër, sepse të më thuar si e njef këtë, kur unë jam i biznesmen, më duke se të pak të s'ka lidhje me logikën e biznesit. Dhe detyra ime si biznesmen është, lutem, detyra ime si biznesmen është të hap dyer për biznes, nuk është të mbyll dyer, të kontaktoj njerëz korrekt dhe serioz. Dhe jam i lumtur që kam kontaktuar me një grup serioz. Nëse është një nga këto kompani që flet zoti Polat, sepse me zotin Polat kemi të paktën dy kompani për të blerë në Shqipëri. Për këtë kompani i referohet shtetasi zoti Polat, vetëm edhe një... Po, e fundit koka vetëm, po, se do të vazhdoj me cakën. Se është shumë impresionuese se zoti Drizi një arrin t'i njoh personalisht investitorët e kësaj kompanie, kurse në tregun shqiptar dhe Panama Papers e cilëson dhe një kompani të dyshim përsa i përket pjesës së pronësisë kësaj kompanie.
Si morsi nga kompa kontribusën tregu shqiptar, si më nuk i njofke një këto. Dhe pytja fundit, Zoti Drizi, 3.5 milion dolarshin do e këtheni mbrapsht, apo do keni një qështje e cila do vazhdojnë në Istanbul? Edhe njeri, Dasho, keshi sigur ti, me të pytje për 3.5 milion dolarshin, me atë statusit një kam të garantusit kontratës, të garantusit koparit, të kaparit, nëse kushtet e kontratës nuk plotësohen gjithë 100%, do të jetë gjykata e Istanbulit, ai do të vendosë. Për këtë ti je i sigurt. Është çështje gjyqësore. Faleminderit zoti. Faleminderit, faleminderit Koka, faleminderit zoti Idrizi. Mirupafsh.